33 tablot e pikturave të Fatmir Tufinës vinë të ekspozuara në ambientet e galerisë FAB për të shpalosur gjendjen shpirtërore të artistit. Ekspozita personale përmban punime të dy viteve të fundit, duke ndërthurur natyrën, atelierin dhe botën e kafshëve nëpërmjet abstraksionit të punuara me laps, vaj apo dhe akrilik. Titulli i ekspozitës vjen si rezultat i gjendjes emocionale personale, po them në një farë mënyre. Në përgjithësi pikturat e mia identifikohem nga ngjyrat. Mendoj që herëherë ngjyra pasuron dhe emocionin e momentit ku unë si autor kam përjetuar. Teksaluan me ngjyrat e forta dhe kompozime të cilat e identifikojnë, piktori kërkon t'i paraqes këto vepra sa më afër realitetit dhe botës ku jetojmë. Në ton ndjehen jo vetëm elementë surrealizmit, kubizmit, nudizmit, por edhe motivet autoktone. Më tepër e gjej veten si të them në gjininë e kompozimit, domethënë pjesë ku më krijojnë hapësira të që realitetin ta paraqes me anë fantazist. Piktori ka jeton, mendoj, në kategorisë time, jeton dy lloj realitetesh, realiteti që ne shohim dhe realiteti tjetër që është rezultati punës, ne e shikojmë në ekspozitë. Në ekspozitën gjendje, mes larmisë së punëve, është edhe piktura ateliere, cila ka qenë pjesë e Bienales së Londrës, ku është vlerësuar edhe me çmim.